Po s'ka moshën për të bërë Big Brother e burra. Jo, ti s'ke mosh për me... Kaloj mu edhe i mu e bona. Ti s'ke mosh për me ta fut shumë as shpinët, po. Do me thënë... Jo me pa Big Brother, Big Brother... Po, nuk po ta fut shumë as shpinët ty dhe që mos ta... Jo, nuk guptove, nuk ke mosh për me ta fut tjertë shumë as shpinët e më duke. Jo, se s'ke mosh për Big Brother. Më thua në jetë. Ta hapë më shumë pa mera. Edhe unë, desë për të. O, lene të gjithë e atë jara të. Se shpillojmë? Olë taki gjari! No, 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 no! Ronaldo, buqa e malë shumë! Dhe vedhe po gatuje dhe po mere me ata? Jo, nuk po merresh me ata, po merresh me atë. Jo, ti, merre me ty, se unë me ty s'fala dhe më fale. Mu të djegen makaronat, mu marrë me mu marrë. Nuk jam Luisi unë, unë nuk ofendoj, që se ndjesh ofendur prapë është limiti jotë. Dhe me thonë nuk jam Luizi më shpirt. Që të ofendoj me dashje. Po pëse më shpirt me dashje, kë kam ofendu me dashje. Tonë po dashje janë djetë të ofendu. Po mirë. A ty i kam uan fëtë më samaj. Kure kam po që i janë ofendu, fute bjerë. Kure kam po që i janë ofendu, fute bjerë. Me vazhdu me. Me marë për asysh. Jeni shumë të mirë bashkë, jeni shumë të bukur bashkë. Kjo është budala, kaq kisha, mirë pashë. Ty të vinë gjithmonë, para se me hinë banjo, të anonime, apo pasi del? E di që më kujtën ti me këto qarapë që që ki frutë pantalonat me. Gjena që janë të pikafe në Shkodër me i shokë. Kriste koha ishtë tuk, brendësime, si Shkodër. Ale, tu ka lujë burë me dy vajzat e dy, përdojët. Njëra kështë i kishtë e qizme të rojë, tjetra e shilë, si frutë. Ale, këtu përzi kafe në Shkodër, i thët, o, lujë, si ki një, o, mire, si ki një. Po shka një, po që i vajzat në Shkodër, Interpretimin e kishe perfekt. Pjesa që më shijoj të kanga ishte vetëm pjesa instrumentale, ku nuk moje këtë dhe më thëmë. Dallë të puqat vogë, leshef, edhe mje këtë djemë të ike hormonale. E me? Se po më gjithë për te. Po që tepër? Kam dashtë të da thonë që ishtë fillim. Që tepër, që tepër? Azi mujit, kur të lahë shtina këtë tonë që unë, dhe të po. Flasim drejtë, më flasim drejtë, sajnë drejtë. Nuk ka kuptim Big Brother-i pa Luisin. Pik, mbarojnë. Na po fluturojna, kena krapojna, jojna. Qëtë kun ka shqiptar, ke bota është e jona. I kush... Vete dhejtë kam po mu marrë me femra. Pa s'ka burra këtu. Ullu ma shqipe s'ka galin, tanë të më në qipe s'ku në nalin. Ka po me ndim, s'ka nevoj për armi, vete... Qëpar ndodhe? Dhe vetë nga gjoj e bukur të tim, fa ke vina, është kostumi. Mërinë shumë njëri thosh se... Ma kanë qepë shumë i zurë, dhe me ta. Êshtë janë i thosh. Bura cak! Guajën, fa, kur do të ta qepi, i thosh, se di, i thosh, po le të vinë, fa kjo. Pse i thosh, i kënë shkepër, ti dhe mu qepë. Ua, ka qishtë.